Ky jam 60 vjeç, çfarë të bëj? Mi që e the jam e Më pëlqen, tregon karakter. Mund t'i kisha bërë unë apo? Se jo. S'është një gjë e madhe. Toni tim do ja bëj sa dal jashtë edhe ai kështu e ka. Bëj? Kujt? Toni tim. Ah. Bëj pushim këtë javë? Unë këtë javë do bëj pushim, edhe do bëj super pushim. Se kam nevojë për dy ditë pushim, se... Po s'të leju me pushime këtë javë. Po më fut më, hajde. Do një gjë, do të ndihmoj me një gjë. Nuk ndihmon ti. Nga po, ribra, e di pse. Ti e di pse. Po do të bëj unë të ndihmosh. S'ke ça bën. Varet, ça ofertë ke? S'kam ofertë fare. Po s'pate ofertë nuk vi. S'kam ofertë fare. Po s'pate ofertë nuk vi. Qofse ke menduar që Mali është keq, jam më keq. Si? Qofse ke menduar që Mali dhe Mateo janë keq, jam më keq. Qofse unë kam menduar që ata dy janë keq, janë edhe më keq ata dy. Unë unë jam edhe më keq se ata. Karshi meje më? Po po. Ç'po po thu më po? Hajde më, kur dush. A do dalim kokë kokë sot? Ta shohim mirë. Ç'do? du? Po ça po thotë, se s'po të kuptoj, që jam më i keq. Po hajde. E ke amanet ti këtë tash, çfarë? Atë djalin doja të dilja, me thënë drejtën, atë kisha qejf të dilja, dilte. Ai doli, ai doli. Se ta, ta si dhe zoti, e kupton? Mu shtek. Të ça të bëri? Ko, për mua betë. Po pra. Ja thash, bëji flokët mirë me llak, i thash, që të të mbajnë kur të shkosh në pub. Se më tha, do t'japi porosi kur dalësh, tha. Kur dalësh ti, do t'japi porosi shokut tim, t'ja çosh shokut tim. Po nuk di me bo vetëm ironi, di me bo dhe unë. Edhe më shumë se ai, se ka më shumë këtu. Ai doli tash, për ça e merr personale? Sikur i kishe në kuadër të lojës gjërat. Jo, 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 jo që ta dish. Jo, jo, kur dalin jo, jo, gjërat e vërteta e harron lojën. Jo, jo, se mos po thu që jo po.